Aktorja Elias Zaharia ka reaguar për herë të parë pas videos së përplasjes me Prince Lekën, që po qarkullon gjërësisht në mediat dhe rrjetet sociale. Por mes një postimi ajo ka falenderuar miqë dhe dashamirës për mbështetjen dhe kurajon që i kanë dhënë. Miqë dhe dashamirës ndjej dhe dëshiroj të shprej mirë njohjen time më të thellë për mbështetjen dhe kurajon që më keni dhënë për gjatë këtyre ditve kaq shqetësuese për mua dhe familjen time. U jam falenderuese të gjithë atyre që ulën dhe më shkruan fjalë zemre, atyre që kuptuan dhe ndjen dhimbjen time, shkruan Elias Zaharia. Artistë të shquar e të nderuar të vendit tim nga brezat që na kanë bërë e vazhdojnë të na bëjnë krenar, e që janë një pasuri kombëtare deri tek brezat e rinj të artit e kulturës në vend, u bashkuan në një peticion sensibilizues në mbështetje të një digniteti njerëzor. Ju jam për ulësisht mirënjohëse deri në lot, mbyll statusin e saj artistja. Pak ditë më parë Prince Leka dhe ish bashkëshortja e tij Elias Zaharia pa ditën njëri tjetrin për dhunë. Situata u bë edhe më dramatike kur u publikuan pamjet e dhunës brenda pallatit. Vetëm 2 ditë pas përplasjes fizike më 5 mars, mes Prince Lekës dhe Elias Zaharis, Gjykata Civile e Tiranës firmosi 2 urdhër mbrojtje për Prince Lekën dhe ish bashkëshorten Elia në proces divorci. Sipas informacioneve, gjykata nuk ka pajisur me urdhër mbrojtje babain e Elias, Gjergj Zaharin. Çifti duhet të mbajë distancë 5 metra nga njëri tjetri. Ndërko, Prince Leka duhet të takoj vajzën e vogël, jo në prezencë të Elias, por të Dados. Prokuroria e Tiranës ka nisur po ashtu hetimet pas kallëzimit në polici për veprën penale, dhunë në familje. Gjithashtu po kryen hetimet për të zbuluar se kush e nxori videon e përplasjes në media.